Nesër do të rihapen qerdhet, kopshtet dhe shkollat në të tre qarqet që sot u mbyllën, kryeqytet Durrës dhe Elbasan. Njoftimin e ka bërë ministri i Arsimit Besa Shahini. Ditën e nesërme fillon mësimi ashtu siç është parashikuar. Bëjmë dije se dita e sotme e pushimit për nxënësit e zonave të prekura do të zëvendësohet një ditë në të ardhmen. 98 shkolla që kanë pësuar dëmdime të leta me plasaritje të vogla në fasadat e mureve janë rregulluar që ditën e diel nga ekipet e bashkive dhe ditën e nesër me riçelin dyert për mësim. Ministri i Arsimit Besa Shahini njofton se shkollat janë të gjitha gati me përjashtim të dy prej tyre që janë vartse, por edhe këtu është gjetur zgjidhja. Kemi konstatuar se në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, shkollat janë kryesisht të padëmtuara dhe janë plotësisht të gatshme për të rifiluar mësimin nesër. Janë vetëm dy objekte shkollore, konkretisht shkollat vartëse në Bërxull të Vorës dhe tjetra në Allgjat të Tiranës, të cilat ditën e nesërme nuk do hapen për efekt sigurie. Por si do të nisë ora e pare mësimit për fëmijët që rikthehen nesër në shkollë? Ministri e thotë se ka menduar që mësimi të nisë me një video informuese që tregon katër gjërat kryesore, se si duhet të veprohet në rast tërmeti, nga vendi i sigurt që duhet të gjendet për të qëndruar te mbulimi i kokës mjeshtër. Janë katër mësime kryesore që na jap video. E para është që gjatë lëkundjeve, kur fillon një tërmet, nuk duhet lëvizur jashtë godinës. Pasi pushon lëkundja, duhet të sigurohen të gjithë se kanë mbathur këpucë që mbulojnë gjithë këmbën, për shkak se mund të ketë xhama të thyer. Duhet buluar pasaj kokën me një jastëk apo një libër dhe ngadalë duhet dalë nga dërtesa. Dhe në rrugë, që është dhe mësimi i katërt, nuk duhet të qëndrohet nën dritare, për shkak se mund të bjerë diçka që nuk është mirë fiksuar. Shahini qetësoi qytetarët duke thënë se situata e rrezikshme ka kaluar dhe se nuk ka vend për panikë.